Marcela Gjirreti ka menduar këtë herë të na sjellë një gujë të mirë ushqimore, pikërisht për le të themi këtë transformimin e rutinës që ne kemi. Kalojmë nga ajo faza që ne konsumojmë gjithçka kanë përgatitur nëna tona për festat e fundvitit, në atë rutinën e keq ushqyerjes deri diku, edhe le të themi ndoshta konsumojmë pak apo edhe më shumë. Duhet një kujdes i veçantë, ndaj dhe këtë herë na vinë në nevojë dhe në ndihmë pikërisht këshillat e profesionistëve. Ju jeni këtë rutinës apo jeni ende në një fazë që po konsumoni gjelin e detit? Ndjeki material. Okej, s'po themi më tepër, nuk ka koment. E intervistuara, e cila do të na japi këshillat. I ndjekim së bashku. Mirëmëngjes të dashur teleshikues, ne jemi rikthyer nga festa dhe është shumë e rëndësishme që të rikthehemi dhe regjimit ushqimor. Por më shumë për këtë pjesë do na flaset dhe dietologja jon që është Carolina Nacho. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi dhe gëzuar, uroj një vit të mbar. Faleminderit që erdhët për këtë fillim viti dhe që do e nisim me këshilla besoj të vyera për të gjithë ata që janë të interesuar, meqense para festave nuk na vinte vesh njëri. A jemi ne abuzues? Nuk kthejmë vetëm një ditë ose 2 ditë, por dhe një javë para festave ndoshta, që lëm dietën më njanë. Në fakt, është një sjellje që tashmë është bërë dhe një çik normale në fund vit, por mund të them që jemi edukuar shumë më shumë në krahasim me vite më përpara. Turezat sot janë më të mirë menduara në lidhje me larmishmërinë dhe për të qenë edhe të shëndetshme në të njëjtën kohë. Kjo do të thotë që të hash shëndetshëm është domosdoshmërisht që të hash pak. Por që mos harrojmë që gëzimi dhe festat të qenit me njerëz bashkë është edhe pjesa që ne të mos ndihemi të privuar. Nga ana tjetër, fakti që po jetojmë në kohën e Covidit e ka bërë që ndoshta njerëzit nuk mblidhen më njësoj si më përpara, janë më pak turezat para festave, qoftë me shoqëri apo me punën, kështu që deri diku dhe janë eliminuar disa mingrënie para festave që ndodhin më përpara, por sigurisht që ushqimi është një gjë që ka udhëhequr gjithmonë momentet e gëzimit apo momentet e bashkimit me njerëz të tjerë. Dhe është deri në diku normale nëse kjo do jetë për një kohë të shkurtër. Sa e rëndësishme është që ne të fillojmë të rikthehemi në regjimin ton normal ose që kemi pasur para festave. Ndoshta të bëjmë ndonjë trajtim special, ndoshta ndonjë pije detox ose ndonjë dietë specifike. Kur flasim për popullata të përgjithshme në radhë të parë, nuk mund të japim edhe këshilla shumë specifike sepse njerëzit kanë nevoja të ndryshme, janë në faza të jetës të tyre të ndryshme. Ajo që është shumë e rëndësishme është të kuptojmë që thjesht kilet nuk vijnë për një javë në fund vit. Nuk vijnë nga festat e Krishtlindjeve, le të themi, deri në vitin e ri, por ajo çka neve na ndikon është gjatë gjithë vitit se çfarë ne zakone kemi në marrëdhënie me ushqimin. Dhe në të njëjtën kohë personat që janë mbi peshë ose më saktë kanë qenë mbi peshë dhe më përpara, nuk janë dietat ekstreme ato të cilat do i ndryshojnë peshën e tyre trupore, por aty ku duhet japim më shumë vëmendje është në marrëdhënien që kemi me ushqimin. Pra, një marrëdhënie me ushqimin e cila nuk duhet të jetë ekstreme, qoftë në mos ngrënie, pra në përjashtimin e shumë ushqimeve apo për shembull një dietë detox duke pirë vetëm lëngje apo duke ngrënë vetëm sallata, apo në një dietë e cila do të thotë që ne nuk kemi në një kujdes për kilet dhe ham çfarë do që ndodh përpara nesh. Sepse një dietë shumë ekstreme do na çojë në një mingrënë në një moment, do na japë një ndjesi privimi më vonë pas rënies të peshës që do dalë në fillim, që janë kryesisht lëngje, pastaj do ndihemi më shumë të privuar. Ky është, le të themi, ai rreth vicioz që përsëritet gjithmonë. Kështu që në këtë rast nuk duhet të shkojmë në një dietë ekstreme. Nga ana tjetër, personat të cilët vuajnë nga sëmundje kronike, që kanë sëmundje siç mund të jetë diabeti, siç mund të jetë një hipertension, yndyrna të larta në gjak, ndoshta do duhet të kujdesen që të shtojnë dhe të pasurojnë dietën e tyre se më shumë perime në këtë rast, të cilat kanë edhe më pak sheqer në krahasim me frutat, por ofrojnë edhe më shumë kripra minerale dhe vitamina. Dhe në fakt diferenca kjo është, ne gjatë periudhës të festave i lejojmë vetes tonë të konsumojmë ushqime me një përqindje më të lartë në karbohidrate, kryesisht karbohidratet e thjeshtat që janë ëmbëlsirat në këtë rast,
apo të konsumojmë ndonjë gotë alkool më shumë për adultët, apo sasinë e yndyrës që marrim ndërmjet produkteve shtatësore kryesisht, dhe ndryshimi që duhet të vinë natyrshëm pas festave është që neve të kemi një zvoglim të sasisë të brumrave që konsumojmë, të sheqernave që konsumojmë. Pra, ndoshta fakti që të përjashtojmë komplet ëmbëlsirat për një farë kohe nuk është një masë ekstreme, por është një masë, le të themi, deri në farpike për të ekuilibruar një periudhë që kemi ngrënë më shumë. Por, nëse ne kemi kaq shumë dëshirë të hamë diçka, nuk përbën përsëri problem, sepse është e rëndësishme mos ndihemi të privuar aq shumë. Pra të mundohemi mos kalojmë në dy ekstremet çdo herë. Dhe aktiviteti fizik është një nga elementet që shpeshherë mund të normalizojë momente mbi ngrënie, për të patur një mbi djegje nga ana tjetër me anë të aktivitetit fizik, dhe kjo që mos ndikojë në fund në shëndetin tonë dhe në peshoren kur ne do të masim peshën tonë trupore. A ka persona që ndihen keq pas natës ose darkës së vitit të ri? Ndoshta probleme me stomakun, ndoshta probleme me tretjen, apo janë problematika që i ka pasur gjatë vitit dhe nata e vitit të ri i ka vendosur në një farë mënyre më në pa? Çdo kush pas një mbingrënie sigurisht që do përballet, sepse është një sasi voluminoze mekanike që ndikon negativisht në aparatin ton tretës, pra mund të kemi një prirje për refluks, sidomos personat të cilët nuk janë mësuar të hanë vonë në darkë, personat të cilët nuk janë të predispozuar që të kenë mbingrënie her pas here, pra ka një regjim shumë më të shëndetshëm dhe shpërndarje shumë më racionale gjatë ditës të ushqimit, një mbingrënie, pra një konsumim i një vakti të vonë në darkë, sigurisht që në shpeshherë do has problematika siç mund të jetë refluksi, siç mund ndjesia e përzierjes, apo një këputje që mund të vi, pra një ndjesi plogështie, le ta quajmë ndryshe, që mund të vi nga një mbingrënie. Por nëse nuk kemi asnjë prirje, le të themi, për një patologji të caktuar, nuk do jetë diçka problematike, pasi të nesme gradualisht trupi do mundohet ta menaxhojë dhe të ulë të gjitha këto lloj ndjesit. Por mund të nxjerrë në sipërfaqe një refluks, mund të nxjerrë kronik, mund të nxjerrë në sipërfaqe një gastrit, mund të nxjerrë një problem në lidhje me kolecistën, pra nëse ne kemi probleme me fshikëzën e kolecistës, atëherë mund të jenë elemente të cilat do të shfaqen problematika, sepse kolecista ndikohet nga konsumimi i yndyrës që ne marrim, apo ushqimet të gatuara me shumë yndyrë në të njëjtën kohë, dhe mund të japin dhimbje në zonën abdominale apo shqetësimi që shpeshherë ngatrohen dhe me atë të stomakut. Kemi dëgjuar shpesh, tashmë dhe me rrjetet sociale, që sugjerohen në pije detox pas vitit të ri. Sa të këshillueshme janë dhe nëse mund të na tregoni disa sugjerime? Në fakt nuk duhet të keq kuptohemi. Shpeshherë dëshira për të arritur një rezultat shumë të shpejtë na shtyn të besojmë në zgjidhje të tilla magjike apo të shpejta, apo lëngje të cilat do na ndihmojnë për të rënë më shumë në peshë. Lëngje të ndryshme apo smoothie, përzierje me ushqime siç mund të jenë fruta, perime, erza apo fara të ndryshme, na sigurojnë një marrje të nutrientëve me larmishmëri shumë të lartë, por të cilat nuk do të thotë që na dobësojnë. Pra, na sigurojnë që marrim lëndë të mirë, një multivitamin në një formë më natyrale nëmjet një lëngu. Që do të thotë, ne prap marrim kalori, prap ne duhet të kemi kujdes në totalin kalorik që marrim gjatë ditës. Ai lëngu do na ofrojë një gamë më të gjerë me nutrientë të cilët ndoshta nuk do i merrnim, për shkak nëse ne do marrim një lëng i cili ka shumë spinaq, ndoshta nuk do e hanim aq spinaq, saqë mund të jetë i koncentruar te lëngu, dhe siç është klorofili për shkak, nuk do merresh në të njëjtën sasi. Por kjo nuk ka të bëjë me ndryshimin në peshore. Ose dikush mund të ketë një përmirësim duke konsumuar këto lëngje në lidhje me peshën e tij, sepse pin më shumë lëngje, gjë që nuk e bënte një dietë normale. Por prap përjashtimi i të bërit një mënyrë jetese këtë gjë, na bën që neve për një farë kohë thjesht ndryshojmë disa zakone, ndryshon pesha jonë trupore dhe më pas nuk dim si të përshtasim prapë mënyrën tonë të përreshme në të ngrënë. Pra është më shumë një marrëdhënie me ushqimin e përreshme se sa një marrëdhënie për një kohë shumë të shkurtër.
në diferencë me ushqimet të tjera, atë që unë do këshilloja është që të shtojmë sa më shumë perimet në dietën tonë, pasi perimet janë ato që na japin ndjesinë e ngopjes më shumë, se ofrojnë edhe ujë më shumë, edhe fibra më shumë, por në të njëjtën kohë edhe kripra minerale dhe vitamina që janë të nevojshme jo vetëm për një funksion normal të trupit, por edhe një sistem imunitar që se jetojmë në një kohë e cila cënohet për të patur një virulencë më të lartë gjatë kësaj periudhe, pas kontaktit që kemi pasur me shumë njerëz. Dhe nga ana tjetër, mos harrojmë që duhet të marrim proteinën që kemi nevojë, që bëhet fjalë për produkte shtazore dhe bimore që përmbajnë proteinë, dhe të ulim pak sasinë e karbohidrateve. Ndoshta jo që ti heqim komplet nga dieta jonë, pra jo të kalojmë në një formë ekstreme. Ti kemi ato, por ti kemi në një formë të cilën do na ofrojë atë sasi në nutrient dhe në qoftë në satisfaksion një fetbuk në vakt, për të na dhënë ndjesinë e ngopjes dhe për të ndjerë të kënaqur nga vakti që ne konsumojmë. Cilat janë vaktet që ne mund të konsumojmë dhe me çfarë sasie ndoshta? Disa sugjerime. Ajo që duhet kemi shumë rëndësi për të ulur pak ndjesinë e urisë dhe për të na dhënë ndjesinë e ngopjes më gjatë, është të kemi kujdes në përbërjen e karbohidrateve që ne konsumojmë. Në radhë të parë duam të kemi karbohidrate komplekse, pra është buka integrale, makaronat integrale, orizi integral, sasia në total të saj, sepse edhe nëse ne konsumojmë një produkt integral, nëse sasia është shumë e madhe, prapë të ndikojë që të kemi një hiperglicemi, sigurisht jo njësoj si një bukë e bardhë për shembull, por dhe vetë komponimi, përmbajtja e komponentëve të vaktit, për shembull na intereson të kemi mjaftueshëm perime në këtë rast dhe proteinën e duhur që ky vakt na jap ndjesinë e ngopjes në moment më shumë, por dhe në kalimin e orëve në vazhdim niveli i sheqerit në gjak mos ketë ulje të ngritit të menjëhershme. Ky është një nga le të themi rregullat bazë të një diete mesdhetare, të një diete të shëndetshme që ne këshillojmë përsëri të krijojmë një rutinë të tillë dhe pas festave, sepse diferenca është që para festave ne kishim thjesht më shumë karbohidrate, më shumë brumë apo më shumë sasi. Dhe në këtë rast përbërjen e ndryshojmë duke ulur sasinë e karbohidrateve dhe duke shtuar sasinë e fibrave ndërmjet perimeve, dhe nga ana tjetër duke ulur sasinë përsëri të karbohidrateve, por vëllimin e mbajmë përsëri të lartë nëpërmjet perimeve në këtë rast. Sa e këshillueshme është që direkt pas festave ne të fillojmë dhe dieton, por dhe palestrën. A duhet i lëmë trupit një farë kohe që sa të stabilizohet ndoshta edhe pas festave dhe pastaj ta fusim në këtë vrrullin e menjëhershëm? Absolutisht që mund të fillohen që të dyja dhe trupi unë po flasim për një person të shëndetshëm mund të përballet me të dyja, ka të bëjë ama diferencë lloji aktivitetit fizik, pra sa intensiv do jetë ky aktiviteti fizik. Është ndryshe të fillojmë palestrën dhe të fillojmë me pak kardio, aty ku pulsi kontrollohet, nuk kalon mbi 140, rahet e zemrës, dhe ndoshta ajo faza na ndihmon që të rrisim gradualisht rezistencën dhe është komplet tjetër gjë të bëjmë një aktivitet fizik me intensitet shumë të fortë, sepse në radhë të parë psikologjikisht elementi i parë ndihemi më të motivuar sepse ndihemi dhe më mirë me trupin ton, duke patur një ndryshim gradual, sa kjo tjetra mund të ndihemi dhe më të lodhur dhe më të sforcuar, dhe sigurisht që dieta këtu ka të bëjë një rol shumë të rëndësishëm. Nuk mund të fillojmë një dietë shumë të fortë dhe një aktivitet fizik shumë intensiv, sepse është çështje kohe se kur do dorëzohemi, se kur ndoshta do shfaqim hipoglicemi për shkak mund të na bjerë të fikët në palestër, pasi dieta nuk na përmbush në nevojat bazike për të bërë një aktivitet fizik të tillë, dhe është çështje kohe për të dorëzuar. Pra, na intereson të fillojmë gradualisht çdo etapë, pastaj secili ka një organizëm shumë më të veçantë dhe po flasim në nivel të përgjithshëm për personat që janë të shëndetshëm, personat që vuajnë nga sëmundje kronike, ndoshta aty do një kujdes më të theksuar dhe ndoshta edhe aktiviteti fizik është goxha më i personalizuar nga problematikat e individit. Kështu që ndoshta ka dhe persona që nuk lejohet asnjëherë të bëjnë aktivitet fizik intensiv në këtë rast. Cilat janë këshillat që do jepni të gjithë teleshikuesit me që jemi dhe në këtë fillim të vitit? Në radhë të parë
të kemi të qartë që zgjidhje magjike nuk ka, që çdo gjë do mundi dhe për kushtimin e vet, dhe që duhet të bëjmë objektiva të cilat janë efikase në radhë të parë dhe të jetë më shumë e përllogaritur si një mënyrë jetese, pra objektivi i përpjekjeve tona të jetë më afat kohor të gjatë, jo derisa të vijë vera. Sigurisht që mund të jenë stimuj të vegjël për të na shtyrë drejt të bërit mënyrë jetese, vera apo elemente të tjerë të vënit si data, por që mos bien pre e të menduarit që gjithmonë do ketë një rrugë të shkurtër, sepse zakonisht ajo na largon gjithmonë edhe më larg nga të bërit një mënyrë jetese, një aktivitet fizik edhe një dietë të shëndetshme në përditshmërinë tonë. Unë falenderoj shumë për këtë intervistë dhe ju urojmë një vit sa më të mbar. Gëzuar dhe një vit të mbar dhe për ju.